përfaqësues të mediave, faleminderit që keni ardhur në këtë konferencë për media, të ftuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Jam sot këtu para jush për të shprehur shqetësimet e Partisë Demokratike të Kosovës lidhur me dyshimet për cenimin e procesit zgjedhor në komunën e Mitrovicës. Procesi zgjedhor në komunën e Mitrovicës është shoqëruar me presion të madh, me ndërhyrje në proces dhe me përdorim të institucioneve të shtetit dhe ndikim të votuesve. Kjo është vërejt edhe në ditën e votimit, kur i gjithë kabineti qeveritar ka qëndruar në komunën e Mitrovicës. Gjatë ditës së djeshme, komisionerët tonë, gjatë procesit të numërimit, kanë vërejtur parregullsi të rënda. Fletëvotimet me një numër serik të caktuar, që i takonin një klase, janë gjetur në klasën tjetër, madje edhe në qendra tjera të votimit. Pra, ka pasur bartje të një fletëvotimi nga një klasë në klasën tjetër dhe nga një shkollë në shkollën tjetër. Me të marrë këtë informacion, komisionerët e Partisë Demokratike të Kosovës kanë alarmuar menjëherë organet e rendit dhe të drejtësisë, ndërkaq dy përfaqësuesit tonë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kanë dalë në vendin e ngjarjes. Si pasojë dhe siç tashmë e dini, procesi i numërimit në komunën e Mitrovicës është ndërprerë. Bartja e fletëvotimeve nga një vend në vendin tjetër, nga një klasë në klasën tjetër, nga një shkollë në shkollën tjetër, nuk ka guxuar të ndodhë, sepse kjo bie ndesh qartazi me ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe rregullat e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të njohura tashmë. Kodi që ndodhet në fletëvotime shërben si element identifikues i vendvotimit dhe fletëvotimit, si dhe si mekanizëm sigurie për të parandaluar bartjen e fletëvotimeve nga një klasë në klasën tjetër ose nga një shkollë në shkollën tjetër. Ky kod është një element themelor i integritetit zgjedhor që mbron vullnetin e lirë të qytetarëve nga çdo tentim manipulimi ose keqpërdorimi. Prandaj çështja e kodit që ndodhet në fletëvotime nuk është thjesht dhe vetëm një çështje teknike, por një çështje thelbësore, ligjore dhe përmbajtësore e cila ndikon drejtpërdrejt në sigurinë e votës dhe në legjitimitetin e gjithë procesit zgjedhor. Rastet konkrete të konstatuara me këtë parregullsi janë si në vijim. Në shkollën Abdullah Shabani janë gjetur tri fletëvotime që i takonin një klase tjetër. Në shkollën Ismail Qemali është gjetur një fletëvotim që i përkiste qendrës së votimit në Universitetin Isa Boletini. Në një klasë tjetër në shkollën Abdullah Shabani është gjetur një fletëvotim që i përkiste qendrës së votimit në shkollën Migjeni. Ndërkaq në shkollën Migjeni është gjetur një fletëvotim që i përkiste një klase tjetër dhe ishte vendosur në një klasë tjetër. Pra, në aq kuti sa janë numëruar deri tani në Mitrovicë, është vërejtur se ka fletëvotime të shumta që janë bartur nga një klasë në klasën tjetër dhe nga një shkollë në shkollën tjetër. Gjitha këto dyshime shtohen kur ne shohim që Mitrovica është e vetmja komunë, është e vetmja komunë në Kosovë ku dalja në votime, pra pjesëmarrja e qytetarëve është më e madhe se sa në balotazh se sa në raundin e parë. Të nderuar përfaqësues të mediave, ju e dini që në vitin 2011 Mitrovica ka shkuar në rivotim për shkak të dështimit të baterive, si rrjedhojë e dështimit të KQZ-së për të garantuar procesin e rregullt. Këtë herë dështimi i KQZ-së është edhe më i madh, më serioz dhe absolutisht, absolutisht ndikues në procesin zgjedhor dhe në rezultatin e këtij procesi. Të gjitha këto janë shkelje të qarta të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme në Republikën e Kosovës dhe rregullave të KQZ-së dhe ngrenë dyshime të bazuara për lëndim të procesit zgjedhor dhe për aktivizim të të ashtuquajtur treni bullgar, që është një mekanizëm që mundëson manipulimin dhe blerjen e votës. Siç e dini, për ta vënë në funksion atë mekanizëm mjafton një fletëvotim i vetëm i devijuar. Në këtë rast ka disa fletëvotime që janë gjendur në vendin që nuk do duhej të ishin. Partia Demokratike e Kosovës, përveç denoncimeve të bëra dhe dorëzimit të fakteve pranë organeve të rendit dhe drejtësisë, sot do të dorëzojë kërkesë në ankesë, më falni, do të dorëzojë ankesë në panelin zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, të cilit do t'ia bashkangjes të gjitha provat relevante nga ky manipulim, deklaratat e komisionerëve të Partisë Demokratike të Kosovës dhe me këtë rast kërkojmë që po ashtu kamerat që ndodhen në klasa të administrohen si prova edhe pranë Prokurorisë së Shtetit. Partia Demokratike e Kosovës vlerëson se integriteti i procesit zgjedhor në Mitrovicë është cenuar rëndë. Janë shkelur Ligji për zgjedhjet në Republikën e Kosovës dhe standardet e njohura të Komisionit të Venecias për një proces të drejtë dhe të lirë. Në këto kushte, të nderuar gazetarë, më lejoni të paraqes kërkesat e Partisë Demokratike të Kosovës. Ne kërkojmë që Mitrovica të shkojë menjëherë në rivotim, sepse janë disa qendra të mëdha në të cilat janë vërejtur parregullsi. Kërkesa jonë për rivotim në Mitrovicë do të paraqitet edhe si ankesë pranë panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa menjëherë pra pas kësaj konference. Sepse vetëm një proces i drejtë dhe i pastër mund të garantojë legjitimitetin e rezultatit zgjedhor dhe besimin e qytetarëve të Kosovës në këtë proces dhe në demokracinë në Kosovë. Partia Demokratike e Kosovës siguron qytetarët e Kosovës se do të ndjekë çdo rrugë ligjore dhe institucionale për të garantuar që e vërteta e plotë të dalë në dritë dhe çdo aktor, çdo aktor që ka marrë pjesë në këtë manipulim dhe prishje të procesit të japë përgjegjësi para organeve të shtetit të Kosovës. Vota është e shenjtë, demokracia jonë është e shtrenjtë dhe PDK do ta mbrojë deri në fund vullnetin e qytetarëve të Mitrovicës dhe integritetin e procesit zgjedhor në Republikën e Kosovës. Ju e dini që Kosova ka qenë model për organizimin e zgjedhjeve për shumë vite me radhë dhe nuk ka pasur asnjë parregullsi. Prandaj ne nuk do të lejojmë që të hudhet asnjë njollë mbi një proces që tashmë ka krijuar traditë për rregullsinë e tij. Faleminderit shumë. Zoti Kuda, si e keni parë arsyetimin se ka mundësi që të ketë probleme teknike, pra fletëvotimet kanë dalë me gabime teknike? Faleminderit për pyetjen. Edhe nëse pranojmë faktin që është një gabim teknik, kjo nuk e zhbën faktin që Mitrovica duhet të shkojë në rivotim. Një gabim teknik, i cili ka ndikim përmbajtësor në rezultatin e procesit zgjedhor, nuk mund të lihet vetëm si i tillë për pa u sanuar. Sanimi këtu mund të ndodhë vetëm me rivotim. Në praktike ne paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa dhe në jurisprudencën e Gjykatës Supreme të Kosovës gjithherë është thonë që edhe kur është gabim teknik, nëse ai ka peshë për rezultatin zgjedhor, ajo duhet të sanohet. Në këtë rast sanimi i vetëm që mund të ndodhë është përsëritja e zgjedhjeve në Mitrovicë, pra rivotimi dhe dhënien e shansës qytetarëve të Kosovës që të votojnë të lirë, të votojnë në mënyrë të ndërgje, me ndërgjegjen e tyre dhe të sigurohen që numërimi i votave është i drejtë. Sot qytetarët e Mitrovicës nuk besojnë dhe kanë çdo drejtë të dyshojnë që vota e tyre edhe për një kandidat të caktuar nuk ka shkuar aty ku ata kanë dashur. Kështu që asnjë justifikim mbi gabim teknik nuk mund të shërbejë si arsye që Mitrovica të mos shkojë në rivotim, sepse kjo është një çështje që ka ndikim thelbësor në rezultatin e zgjedhjeve. Zoti Gruda, Kadri Mura nga partia juaj ka kërku nga PDK-ja që me u liru prej detyrës dy përfaqësuesit aktual të KQZ, të PDK-së në KQZ. Cila është përgjigja e PDK-së në lidhje me këtë kërkesë të tij, edhe pse është deklaru nga ai që ata nuk kanë punuar në interesin e partisë? Po ashtu e kam edhe një pyetje në lidhje me nivelin qendror, a ju kanë kontaktuar Vetëvendosja dikon prej partisë së juaj, qoftë edhe deputetët, në lidhje për votat për qeverinë? Do të përgjigjem pyetjen e parë. Ajo çka dua të them është kjo, dy përfaqësuesit tanë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me të marrë informacionin nga komisionerët tanë në Mitrovicë, kanë shkuar atje, janë angazhuar me mua, me gjithë ekipin ligjor dhe të tjerë, me kryetarin Krasniqi dhe me të tjerë për të punuar që e vërteta të zbardhet. Mendoj që ata kanë kryer detyrën e tyre. ashtu siç i kërkon ligji dhe siç i kemi kërkuar ne. Pyetjen e dytë. Ndërkaq për pyetjen e dytë do ta kisha lënë për një rast tjetër mund të përgjigjet kryetari i partisë, është konferenca tematike me mirëkuptim. Zoti Gruda në këto momente erdhi një reagim nga KQZ-ja që ka përcjellur reagimin e kompanisë kontraktuese për fletëvotime dhe e njëjta thotë se merr përgjegjësinë për atë gabim teknik dhe e ka sqaruar gabimin teknik për mos ta zgjatur reagimin e tyre. A i besoni kësaj kompanisë dhe a vazhdoni të besoni se çështja është më e thellë se sa një gabim teknik? Faleminderit, më lejoni të sqaroj edhe një herë. Nuk është çështja nëse besojmë ne ose jo që ka qenë gabim teknik. Unë e thash edhe me supozimin që ky është një gabim teknik, kjo e dëmton procesin dhe procesi duhet të shkojë në rivotim. Nuk mund të më thonë ka ndodhur një gabim teknik dhe nuk do ta sanojmë atë. Kjo është, nëse do të marrë krahasim sikur me shtyp fletëvotime dhe me harru me shkru Partia Demokratike e Kosovës. Sepse ky gabim teknik ka ndikim thelbësor në rezultatin zgjedhor. Askush nuk mundet të thirret në faktin që ka një gabim teknik dhe do ta lëmë që edhe procesi të komprometohet edhe votat të mos jenë ato që kanë vendosur qytetarët e Kosovës. Nëse, nëse KQZ-ja, KZAP-ja, çdo organ i shtetit, vendos të i besoj kompanisë që ka qenë gabim teknik, ka veç një rrugë, të ketë rivotim dhe të shtyp kompania fletëvotimet e reja. Vetëm kështu mund të restaurohet ky proces. Asnjë tjetër, asnjë justifikim tjetër nuk e përmirëson shkeljen që ka ndodhur. Zoti Gruda, Valmir Gallopeni prej Radio Top 500. A mendoni që në rivotim, meqenëse po kërkoni për Mitrovicën e Jugut, a do ta bëni një kërkesë të tillë edhe për Gjakovën, meqenëse në bazë të njoftimit të KQZ-s problemi i njëjtë me numra seri ka qenë edhe në qytetin ose edhe në komunën e Gjakovës dhe tek rasti i Mitrovicës. Përveç këtyre gabimeve në numrin serik të fletëvotimeve, a ka pasur edhe parregullsi të tjera, pasi është raportuar që ka pasur edhe në disa fletëvotime mungesë të vulës ose vulë të dyfishtë. Për rastin e Gjakovës ne nuk jemi palë në procedurë, ne nuk jemi në garë, në balotazh, kështu që kjo çështje i takon të adresojnë subjektet politike që janë pjesë e garës, nëse kanë dyshime të tilla. Për sa i përket a ka pasur të tjera, ne kemi raportime nga komisionerët që po ashtu janë gjetur fletëvotime të pavulosura, por ato do t'i vërtetojmë në procedurë dhe sot gjatë ditës në do t'i paraqesim në ankesën tonë pranë BZAP-s. Ka qenë e mundshme që këto dyshime me u pa ma herët, për shembull gjatë numrimit nëpër qendrën e votimit, kur është bërë numrimi preliminar, tu pas parasysh që mandej kemi pas edhe pranimin e rezultatit nga akterët e PDK-së Mitrovicë, urimin e kundërkandidatit e të tjera. A është, apo vetëm kur janë ardhur në qendrën komunale të numrimit, është vërejtur kjo? Shikoni, për sa i takon urimit që i ka bërë kryetari Hamza dhe kandidati ynë për kryetar Arian Tahiri, ajo është një standard demokratik që në PDK është i pakontestueshëm. Ne urojmë dhe pranojmë rezultatin e zgjedhjeve kur ai është i drejtë. Ky urim është bërë në këtë kontekst, duke besuar që procesi është i drejtë. Në momentin që kemi marrë ne fakte të dukshme për manipulim, urimi nuk e zavendëson provën. Këto janë prova. Dhe këto prova do të përdoren pranë organeve të KQZ-s, këtë rast PZAP-s dhe pranë prokurorisë, të cilën ne dje i kemi kërkuar që dalin vendin e ngjarjes. Pra hetimi është nisur nga denoncimi i lajmi që kemi marrë nga komisionerët dhe denoncimi i degës Partisë Demokratike të Kosovës në Mitrovicë. Pyetje tjera? Ndoshta një plotësim. Në rast se PZAP-ja nuk jep drejta, kemi me vazhdu dhe më të kemi kohë. Absolutisht, PDK-ja do të shkojë deri në fund kësaj beteje ligjore, edhe unë këtu jam për siguru çdo votues në Mitrovicë, çdo anëtar PDK-s kudo në Kosovë që është shqetësuar me drejt, se PDK-ja ka forcën e nevojshme dhe ka faktet, ka faktet në dorë për me çu këtë proces deri në fund dhe e vërteta me u zbardh. Askush nuk mundet me cenu procesin zgjedhor në Kosovë, pa u vërtetuar ne do të ndjekim çdo instancë përfshi gjykatën supreme dhe çdo mekanizëm tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit.